Ditëve të Tutës. Sot është festa e madhe e Fitër Bajramit. Unë do t'ju uroj një festë të bukur dhe të këndshme. Këtu në studio kemi shoqen time Sara Alic. Selam alejkum Sara. Wa alejkum selam. A të pëlqen ty Bajrami? Po, shumë. Çfarë të pëlqen më shumti tek Bajrami? Më së shumti tek Bajrami më pëlqen t'i vizitoj të afërmit e mi. A je pak e trishtuar kur mbaron Bajrami? Po, trishtohem. Çfarë ke përgatitur për ne sot? Unë juve sot ju kam përgatitur një ilahi për Bajram. Mund të fillosh? Po thret ezani i sabahut, hajde në xhami, hajde në shpëtim, namazi ma i mirë se gjumi, o mor vllau im. Shko te dera thirre vllaun, e shko në xhami, festa po na pret. Shko pajtohu me rengrykse s'i ke fol me vjet, a s'i ke fol me vjet. Mos mendo kush është fajtori, ju ka bo një nan, çka ki me u mendu. Merre ngryke puthja ballin, thuj o vëlla të du. Fal sabahun, fal bajramin, ban bajram me vlla, ban bajram me vlla. Thuj të du o vllau im, pasha një Allah, a pasha një Allah. Për hajr bajrami, o i dashur vlla, Kur ma shejtani nuk ka me na nda, për hajr bajrami, vllau shumë të do, s'të harroj n'dua, as ti mos më harro, as ti mos më harro. Musliman i thojna vetit, qysh me majt hidhërim, shumë kena gabu. Dit bajramit i jepja besën, kurr s'ke me u idhnu, a, kurr s'ke me u idhnu. Këtë herë sofrën e bajramit, s'bashku do ta shtrojmë, S'bashku do ta shtrojmë, se kështu e plasim shejtanin, Zotin shumë e gëzojmë, a, Zotin shumë e gëzojmë. Mos me fol vllaznit mes veti, valla hiç nuk ban, jo, jo hiç nuk ban. Menjëherë vlla shko pajtohu, Ti me vllaun tan, a ti me vllaun tan, për hajr bajrami, o i dashur vlla, kurr ma shejtani nuk ka me na nda, për hajr bajrami, vllau shumë të do. S'të harroj n'dua, as ti mos më harro, as ti mos më harro. Mashallah, kjo ishte surpriza jonë. Çfarë urimi do t'i ndajmë të gjithë teleshikuesve? Me shnet Bajramin! Tani ju ndiqni shpërndarjen e dhuratave. Selam alejkum! Selam alejkum!